Hyri në banesën e një të moshuari e mbajton me dhunë dhe e kanosur me një imitues arme pistolet çakmak me qëllim vjedhjen e një shume parash. Policia ka identifikuar dhe ka kapur 3 autorët e dyshuar. Njëri prej të arrestuarve ishte me masën e sigurisë arrest në shtëpi për krime në fushën e narkotikëve. Autorët kishin mbajtur në vëzhgim banesën e 70 vjeçarit sipas policisë për 2 ditë dhe kishin marrë me qera një automjet për të kryer krimin. Policia ka sekuestruar edhe automjetin Benz Mercedes. Si rezultati i veprimeve intensive hetimore dhe operacionale të kryera me njëherë pas kallëzimit të një 70 vjeçari, se më datën 12/7/2026 në fshatin Borsh 3 shtetas kishin hyrë në banesën e tij, e kishin mbajtur me dhunë dhe e kishin kanosur me një imitues armëzjarri me qëllim vjedhjen e një shume parash. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Himar finalizuan operacionin policor të koduar shuma. Në kuadër të operacionit u identifikuan, u lokalizuan dhe u vënë pranga shtetasit me iniciale EG 25 vjeç banues në Selenic, KT 23 vjeç banues në Vlorë dhe AC 19 vjeç banues në Vlorë. Nga verifikimet rezultoi se shtetasi me iniciale AC kishte thyer masën e sigurisë arrest në shtëpi, të caktuar nga gjykata për krime në fushën e narkotikëve. Nga hetimet rezultoi se 3 shtetasit kishin mbajtur banesën e 70 vjeçarit në vëzhgim për 2 ditë dhe kishin marrë me qera një automjet për të shkuar në vendin e ngjarjes dhe për të kryer krimin. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë për veprime të mëtejshme.